Megjithatë, si duket, rrethana po vinden, po përmirësohen dhe patjetër që gjyqtarët, madje dëgjova që po i jepet një mbrojtje për 6 muaj, e cila në këndvështrimin tim është e pamjaftueshme dhe pa justifikueshme që t'i jepet vetëm për 6 muaj, se çfarë bie që do presin ata 6 muaj një ditë dhe pastaj do Pikërisht, shkojnë dhe ndalemi t'ja pak vinë te prapë. kjo, zoti Hoxha. Pra, pasi ndodhi ngjarja, pasi shoqyr fatmirësisht gjyqtari së bashku me bashkëshorten e tij që ndodheshin në atë moment në shtëpi janë mirë nga ana shëndetësore. Por, kjo mbrojtje është e përkohshme prej 6 muajsh dhe jepet pasi ka ndodhur ngjarja. Por para saj, sa të ekspozuar ndaj kërcënimeve të tilla janë gjyqtarët, prokurorët në tërësi sistemi i drejtësisë. Pra, dua të them sepse kanosja apo kërcënimi në rastin konkret me vendosje tritoli mund të nisë edhe me mesazhe kërcënuese. Çfarë ndodh në rastin konkret kur një gjyqtar, prokuror merr mesazhe të tilla, të cilat janë paralajmëruese? Unë besoj që ka filluar edhe në rastin konkret. Ky është këndvështrimi dhe besimi im. Megjithatë, zoti Tonin Sterkaj ose edhe shumë gjyqtarë dhe prokurorë ndonjëherë bëjnë një vesh të shurdhër e një syqor, sepse janë të mësuar tashmë dhe mbase i është regjë lëkura, le ta themi, në thonjza nga të gjitha këto mesazhe kërcënuese dhe Po, shpesh e mund të nuk i rezultojnë dhe marrin dhe fatale, ama. Shpeshherë nuk i marrin dhe seriozisht. Sigurisht që organet lisbatuese të cilat lidhen drejt për së drejti me sigurinë fizike të gjyqtarëve, prokurorëve, apo edhe aktorëve të tjerë në sistemin e drejtësisë, siç mund të jenë avokatët, oficerët e policisë gjyqësore, persona të cilën marrin statusin e bashkëpunëtorëve të drejtësisë dhe gjithçka tjetër, do të vijnë në lëvizje sa herë që kanë informacione nga sigurimi, pra nga pjesa e organeve lisbatuese ose e shishit, apo edhe nga vetë personi. Por duke qenë se vetë personi mund tjetë i sprovuar në rastet të tila, ndo njerë neglizhojnë, deri sa fatkesish bëhet raste konkrete, dhe fatmirësish që kanë ngellur vetëm të besoj që ishte një mesazh ai tretor në derën e tij, sepse nuk besoj që kanë dashur realisht që ta dëmtojnë fizikisht E apo kuptoj. ti. Ne ka një ngecë e presim disa çaste derisa të rilidhemi sërish me avokatin Arber Hoxha, flasim për ngjarjen e rëndë që ka ndodhur mëngjesin e sotëm në Shkodër, ku është vendosur tritol banesës gjyqtarit Tonin Sterkaj. Po, jemi sërish së bashku, zoti Hoxha. Pra, po më thua që mund këtë qenë thjesht një veprim paralajmërues, për një X çështje e cila nuk dihet. Këto janë dhe pamjet të cilat janë bërë publike sot, teksa një person i veshur me të zeza ka vendosur tritol në banesën e gjyqtarit të gjykatës së shkallës së parë në Shkodër, Tonin Sterka, i cili në momentin e shpërthimit në banesë ka qenë bashkë me bashkëshorten e tij. Fatmirësisht nuk ka probleme shëndetësore për sa i përket gjyqtarit dhe bashkëshortes. Deri më tani personi në fjalë, pra autori, nuk është kapur ende, pra është në arratim. Megjithatë, ajo çfarë dihet është se Këshilli i Lartë Gjyqësor ka vendosur në mbledhjen e sotme të sigurojë mbrojtje fizike për gjyqtarin e Shkodrës Tonin Sterkaj, i cili u intimidua dhe u kërcënua me tritol në banesë. Edhe njëherë jemi së bashku, zoti Hoxha, për ta vejuar sërish këtë bisedë. Pra, fatmirësisht ishte më tepër një mesazh se ka një kërcënim i drejtë për drejtë për jetën apo shëndetin e tij. Dhe po ju thoja që shpeshherë gjyqtarët apo prokurorët apo aktorët e tjerë të sistemit të drejtësisë fatkeqësisht këto mesazhe kërcënuese të cilat mund të jenë paralajmëruese, siç mund të jetë ngjarje e fundit dhe pastaj shkojnë në veprime konkrete, nuk i marrin seriozisht për shkak edhe të eksperiencave të tyre që mund të kenë pasur, pasi në 20 apo 30 mesazhe kërcënuese nga persona të ndryshëm, të cilët janë në konflikt me ligjin, sidomos me ligjin penal, mund të ndërmarrin Pra, veprime po më thua zoti konkrete. Hoxha, vetëm një për ta saktësuar, ndoshta për ta zhvilluar pak më shumë, që një gjyqtar dhe një prokuror sot ka mesazhe të tilla në telefonin e tij. Është diçka normale për shkak të punës që kryejnë? Patjetër që po,
jo vetëm gjyqtarët dhe prokurorët, por edhe avokatët marrin mesazhe të kërcënuar nga organizatat apo nga grupet rivale apo nga persona të cilët nuk janë të interesuar që çështja e dikujt të shkojë mirë apo janë të interesuar që të shkojë keq. Dhe në një farë mënyre, burgosja e disa grupeve apo disa personave të caktuara mund të eliminojë apo të largojë konkurrencën nga tregu i paligjshëm. Në këto kushte, por vetëm një në 20 apo 30 mesazhe mund të jetë që të rezultojë me veprime konkludente, siç është rasti konkret. Dhe duhet të thënë që personat të cilët ushtrojnë rolin e gjyqtarit, prokurorit apo avokatit apo edhe të oficerëve të policisë mund të marrin tepër mesazhe kërcënuese, por që nuk i kushtojnë vëmendjen e duhur. Në qoftë se do t'i kushtojnë vëmendje e duhur, patjetër që disa veprime të tilla, siç është dhe pritoli në banesën e zotit Terhaj, mund të eliminohen. Megjithatë do të ishte një punë e shtuar edhe për policinë e shtetit dhe për organet e tjera. Si mund të gjendet atëherë, si mund gjendet një rrugë e ndërmjetit që mos jetë një punë e shtuar, sepse kështu i bie që të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët për të gjithë sigurohet një mbrojtje fizike, ndoshta është e pamundur, por nga ana tjetër që dhe këta të fundit ta ushtrojnë të qetë punën e tyre. Ka një sheh një zgjidhje konkrete? Unë mendoj që shërbimi informativ shtetëror duhet bëjë një punë më të madhe, të cilët kanë të bëjnë drejt për të drejti me informacionet të cilat vinë nga tereni, cilët persona, sepse një gjyqtar, prokuror apo avokat e ka tepër të vështirë që të filtrojë të gjitha mesazhet kërcënuese apo të gjithë telefonatat e bëra në mënyrë anonime apo jo. Ndërkohë që organet e tjera, një zbatuese, jo vetëm policia gjyqësore, por ashtu si të thashë dhe shërbimi informativ shtetëror, mund të kryej një punë më të madhe në këtë drejtim. Sigurisht dhe drejtoria e antiterorit, pasi ka pasur disa mendime edhe të disa personave të cilët janë juristë, por jo vetëm që mund të konsiderohet edhe akt terrorist. Në rastin konkret, fatkeqësisht, të paktën kështu siç e shikoj unë, është një akt i rëndë, por nuk është një akt terrorist, sepse aktet terroriste kanë për qëllim mbjelljen e frikës dhe pasigurisë në masë. Kjo ka të bëjë me një mesazh të drejtë për drejtë ndaj një personi të caktuar, i cili ushtron një rol të caktuar, dhe nuk ka të bëjë me terrorizmin, duhet trajtuar me vëmendjen e duhur nga organet e duhura, dhe mbrojtja mos jetë vetëm për 6 muaj, po të jetë deri sa të eliminohet rreziku konkret dhe real. Pasi ashtu se që thashin kryet e erës, mund të presin 6 muaj në një dhe ta përsërisin prapë. Po, por duhet evidentuar cili rrezik është zoti Hoxha, sepse për deri sa në telefon janë shumë mesaje kërcënuese, duhet evidentuar specifikisht nga ka ardhur ky sulm konkret. Unë besoj që vetë zoti Terhaj, pa dashur të prish sekretin e telefonit dhe të çështjes, ka një apo dy pista, sepse mesazhet e tjera që vijnë janë lehtësisht eliminueshme. Njerëzit që të vijnë në territorin e dera e shtëpisë janë pjesë e grupeve të caktuara dhe nuk mund të jenë ata që janë në konflikt me ligjin, sepse ka shitur 20 apo 30 grama shash, apo pas ka ndërtuar pa leje, apo ka vjedhur energjinë elektrike, apo ka kryer një shtiri të regullave dhe përqarkullimi të rrugot me pasojë dhe gjyqtari nuk ka dashur që të bëhet pjesë e strukturës të korrupsionit. Edhe njërë ndaj e hapsirë me emisionit tuaj, për të shprehur gjithë solidaritetin me zotin Terhaj. Bashkohemi dhe ne, zoti Hoxha, por unë kisha edhe një pyetje të fundit. Pavarësisht punës që po bëhet, dhe këtu e kam fjalën nga prokuroria, nga gjykatat me vendimet që japin, nga ana e policisë për kapjen e kriminelëve, me këtë ngjarje, mund të themi që krimi në Shqipëri është i fuqishëm? Jo, domosdoshmërisht nuk lidhet me fuqinë e krimit, pa tjetër që grupet të taktuara të cilët kanë fuqinë ekonomike dhe vinë me veprimtari lukrative, pra fitim pruse të cilat lidhen drejt për të drejti me trafikun e lëndë dhe narkotike, por jo vetëm me pastrimin e produkteve të veprës penale, kanë fuqi ekonomike. Dhe fuqia ekonomike pa tjetër që si dhe fuqi të caktuara në botë. Por jo do më të shmërish që krimi të rritet, pak mirësisht
duhet që të bëhet një politikë e re penale, që duhet të drejtohet, e kemi thënë disa herë, gjërat të gjitha janë të lidhura në sistemin e drejtësisë, edhe ingranazhi më i vogël në dukje është pjesë e mekanizmit dhe shërben për të dhënë rezultate pozitive apo negative, dhe politika penale nuk duhet të jetë me ashpërsimin e kodit penal, por politika penale fillon që me në bankat e shkollës me përfshirjen sociale dhe jo me përjashtimin social. Në Ministrinë e Drejtësisë, në drejtorinë e kodifikimit, duhet të ketë kriminologë të vërtetë, të cilët janë të specializuar në politika penale. Nëse politika penale do të jenë ato të dhura dhe nuk do të merë legislacion italian copy-paste, pasi Italia mund të jetë shumë modeli mirë, por ne nuk kemi social, pra gjendje sociale ekonomike të Italisë që të marim legislacionin e tyre, unë besoj që dhe sistemi një drejtësisë do të filloj të funksionoj, të pak në drejtësia penale. Ju falenderoj shumë, Zoti Hoxha. Ju falenderoj shumë.